Aksioni zbrazjes së teatrit kombëtar u shoqërua me përplasje të forta mes policisë, artistëve dhe aktivistëve të Partisë Demokratike. Në krye të protestës, ishte krye demokrati Lulzim Basha së bashku me ish deputet të tjerë të opozitës. Teatrin e kanë mbrojtur me kurajot pashoqe artistët dhe alianca për teatrin. Ne jemi do të jemi në shtetin e tyre me gjitha format dhe mjetet për të ndalur këtë grabitje kriminale dhe për të bërë që çdo përpjekje për të hapur grop të teatrit kthehet në gropën e Edi Ramës dhe atyre që duam ndërtojmë këtu. Pas disa artistëve dhe qytetarëve që hynë brenda godinës së teatrit nga dritaret anësore, aktivistët e Partisë Demokratike së bashku me Lulzim Bashën duke kundërshtuar forcat e policisë hynë me dhunë ambientet e brendshme të godinës. Por krye demokrati nuk ka ndenjur asnjë orë brenda në teatr, pasi kishte një drekë me diplomatët. Ndër të tjera tha nesër firmoset marrëveshja mes Partisë Demokratike dhe Teatrit Kombëtar. Një marrëveshje është diskutuar dhe përgatitur për afër një muaji, nuk ka lidhje me ngjarjen e sotme dhe do të nënshkruhet nesër. Kam një takim me kryetarët e bashkive dhe një drekë me diplomatët. Gjatë shtyrjeve me policinë, i pranishëm ka qenë edhe regjisori Edmond Budina, i cili e ka quajtur këtë ditë si më të dhimbshme në jetës së tij. Sipas Budinës, teatri do jetë varreza e kryeministrit Rama, edhe artistët e tjerë janë shprehur të indignuar për situatën e krijuar. Po kjo ditë është e dhimbshme sepse të dëgjosh ose të shikosh atë që ka ndodhi, të them të drejtën se më ka ndodhur asnjë kohë në Ramizalis. Është një nga gjërat më të turpshme. Më të dhimbshme. Dhe kjo është, nuk di që si ta tregoj, nuk di si ta them. Ka ardhur koha që ne të gjithë së bashku të mblidhemi, të japim fund këtij represioni të pushtetit, i cili nëse rrëzon teatrin kombëtar, t'jeni të bindur që ka rrëzuar demokracinë. Është për të ardhur keq dhe është një turp shumë i madh, aq më tepër ajo që ka ndodhur me profesor Mondin sot, i cili definitivisht i ka dhënë shumë vlera kinematografisë shqiptare. Dhe jam thellësisht i bindur jo vetëm profesor Mondi, por asnjë nga artistët shqiptar, asnjë nga qytetarët shqiptar nuk meriton të trajtohet në këtë formë. Gjatë momentit kur demokratët janë futur në ambientet e brendshme të teatrit kombëtar, një person ka humbur ekuilibrin duke rënë në pishinën që ndodhet pranë godinës. Ai ka qëndruar për disa momente pa ndjenja, por më pas është përmendur. Ambulanca ka mbërritur në vendin e ngjarjes, duke i dhënë edhe ndihmën e parë mjekësore. Në vazhdim të rezistencës, një person ende i pa identifikuar ka hedhur disa kapsolla të cilat shkaktuan një zhurmë të madhe në zonë, në pishinën pranë godinës së teatrit. Anën e pasme. Pas nismës së socialistëve për shkarkimin e tij nga posti në Bankën e Shqipërisë, Arben Mala ju bashkua protestës para teatrit kombëtar. Ai ftoi socialistët e vjetër Pandeli Majko dhe Erjon Braçe të zgjidhin situatën. Çështja e teatrit kombëtar ka marrë tërësisht nota politike pasi në krye të saj janë vendosur eksponentë të Partisë Demokratike bashkë me Kreun Demokrat, që në orët e para të mëngjesit tek teatri kombëtar kanë shkuar pothuajse të gjithë eksponentë të Partisë Demokratike, si Albana Vokshi, Agron Shejaj, Edmond Spao, Edi Paloka, Gazmend Bardhi e të tjerë. Në protestën e sotme ra në sy edhe ish kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi, ndërkohë që të pranishëm ishin edhe Kastrio Çipi, Robert Budina, Julian Deda, që janë anëtarë të Partisë Demokratike.